Nëse kardiologu mendon se zemra është një organ i mrekullueshëm, kardiologu nuk ka dëgjuar kurrë për mitrën, apo jo? Është vërtet Është ajka e organeve mitra apo? Është ajo që neve na bën aq unike, aq po duhet parë nga periudha në periudhë, sepse patjetër unë uterusin, mitrën edhe patjetër dhe vaginën, sepse tash mitra funksionale deri në një farë moshe, po kjo s'do të thotë që ajo femër momentin që nuk riprodhon më, nuk ka vlera. Femra në unitetin e saj është një figurë shumë shumë komplekse, shumë hynore, kështu që deri diku e quaj veten me fat që jam specialiste e kësaj pjese, e kësaj fushe. Thash, unë nuk e quaj asnjëherë të shkëputur. Do të thënë, të futesh në botën e një gruaje është vërtet një sfidë në vetvete. Është një mozaik në vetvete, një puzzle që cili kërkon shumë disiplinë, shumë punë, shumë impenjim, po dhe shumë element kënaqësie në finale.